أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الله نبلث فتشيش من فلم دروين ذا بتم بريتين ديم ذا فالي كركوي موزوس يونر ذا الله جل جلاله وجل شانه باشا شوف بمحمد عليه الصلاة والسلام فمينة تي في سنيك شوف تي dhe të gjitha dhe cilët e ndjekin këtë rrugë të drejtë. Ligjërata e sëtme që do të flasim është mbi shtyllat e islamit. Lidhe me hadithin e pejgamberit Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wasallam, bunia l'islam e khamsin, pra islami është i ndërtuar mbi 5 shtylla. Shtylla e parë është pra dëshmia me dëshmu se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Pra, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasul. Dhe me dëshmu se Muhammedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i tij. Pra, kjo është dëshmia apo çelësi i pranimit të islamit ose çelësi i hyrjes në islam. Pastaj shtylla e dytë është falja e namazit. Namazi është, do të thëtë, shtylla e dytë e islamit, për cilën pejgamberi a.s. ka thane, salatu i madu din. Pra, namazi është shtyllë e besimit islam. Shtyllë e islamit. Dhe për asia fundit, për e Muhammedit a.s. ishte namazi o umeti im. Shtylla e tretë është dhënja zekatit, 2.5% nga pasuria jote që ka dhënë Zoti, 2.5% është me pastrue pasurinë tonë. Ka dhe flehenë në zekë, fëtë Allahu në Kur'an, ka shpëtuaj cili e pastrej vetë vetën. Pastaj, shumë shpesh a i dhe të kërënurë që na vinë me urdhresin e faljës në mozë dhe dhe një zë qatë jam, u akimu sële, u i të u zekë. Jebë në pra, faljën në mozën dhe jebë në zë qatë. Pastaj, është dhe tëtë agjerimi i Ramazanit. 30 dit, ose 29-30, për një muaj plot, shahru Ramazanin dhe dhe nëzile fi i Kur'an. Ja jo helledhina dhe në kutip e alejkun, si jem pra, o ju të cilët keni besu, u është bo obligin agjerimi. Agjerimi është ndalimi ushqimit, nga lindja dhile dhe në përëndim, dhe nga mardhonit intime, nga ushqimi, nga haja, nga pia, nga fjallë të qia, nga mendimet negative. Pra, abstenim nga gjitha. Sepse njeri ju edukohet për mes kësaj që gjatë gjithë vitit pra tjetë i edukuar me frymën e pastët edukative dhe islam. Pastaj është shkurja në hanç për ato që ka mundësi pra njëherë një spa kur i ofrohen kushtet dhe mundësi. Pra këto janë 5 shtyllat e islamit. Pra e 5 të më radhë është shkurja në hanç kur njeri ju ka mundësi financiare dhe pra kur ju ofrohet mundësi me bo, me kry këtë urdhën Zotit, s'pa ku njëherë njërë, njëftën njërë pra, dhe këto pra jenë 5 shtyllat e islamit. Pra, nëse i përmbajmë i këtyre 5 shtyllave, Zotit Gjelesha në hu, kryu si universit, do të na i lecoj punën këtë botë dhe në botën tjetë. Sigurisht pra, shahadeti, namazi, zekati, agjerimi dhe haqji. Këto janë 5. Shahadeti është pra, si shka thonë pejgamberi a.s. Men kale la ilaha illallah dhe kale gjenne. Kushtot la ilaha illallah, do t'hy në gjenet insha Allah. Pastaj, namazi, pejgamberi a.s. lidhe me këtë qeshtje ka thonë, es salatu mirajul mu'min, namazi është ngritje besimtarit. Inna salatet të nëhen në fashaj më në munke, u la dhikru Allah në akbar. Thëtë Allah në Kur'an, me të vërtit namazi i largon njeriu nga gjërat e irrituara, të shëmtuara, dhe përmendja Zotit është me madhja gjahë. Namazi ka 5 kohët, pra ka namazin e sabaut, drejtës, ikindis, akshamit, jetësis. Nëse bëjmë një për logaritjet shkurëtër, 5 vaktet namaz 25 minuta. 25 minuta që ja kushtosh Zotit
në 24 orë që ti ka dhënë që i ka dita, me të vërtet, nëse ti nuk ja kushton, është fatkeqësi e madhe. Namazit të pastron, namazit të përmirëson, namazit nuk është vetëm për kulje fizike, por është edhe për kulje shpirtërore. Namazit është dialog me Krijuesin, me Allahun Gjithëdijshëm. Pastaj zekati është që në shoqëritë tona mos me pas varfëri, në shoqëritë tona me pas shtresa të mesme, me pas ekuilibër me shoqërinë. Nëse jepet zekati në një vend, Zoti Gjithëdijshëm i shton të mirat, shtohet mirëqenie sociale. Njerëzit hospitalizohen me njëri tjetrin dhe njerëzit kanë me njëri tjetrin mirëqenie. Zhduket papunësia, zhduket varfëria nëse jepet zekati. Nëse jepet zekati, shtohen vendet e punës. Nëse jepet zekati, zhduket vjedhja, hajnia, poshtërsia. Dhe gjitha këto të mira i vjen Allahu kur njerëzit japin zekati. Pra mjafton 2.5% nga pasuria jote e lojqme dhe pa lojqme. Do të thotë nëse ti ki i për shembull, dhe marrim shembull 5.000 euro, 10.000 euro, 1.000 euro, apo 100 euro, apo i ki e 20 kokë bakti, ose 100 bakti, në që ato ki me dhonë 2.5% me logaritë. Qoftë mesh, apo kokë, kope, ose para, ose grunë, ose dritë, ose qka dhe që ki pasuri, pra 2.5% do të me logaritë, pra atë i cibi nuk ka mundësi edhe pra që me pas mundësi edhe ati mja dhe ndorë edhe me ndimu me zveti sepse Allah të të kuran ndihmoni me zveti. Pastaj është pra si që thamë edhe agjerimi. Agjerimi si shtët pra pejgamberi alayhis salam si që transmeton një hadith kutsi e sau muli e vajnë arzibihi ka thonë Allah pra agjerimi është për mu dhe unë e shpërblej robin për këtë agjerim. Në këta 12 muaj që i ka viti, një muaj kushtohet Zotit me nxinu, mos të ku pe ushqimit, hajës, pijës, marrëdhënieve intime, gjërave pra negative, që mu mësu që gjithmonë mu largu pe negativitetit gjatë gjithë vitit edhe gjatë gjithë jetës që jetojnë si njerës. Haxhi, peligrinazhi, vizita e Mekës, Medinës, vende ku janë xhamit e shenjta ku ka jetu Muhamedi a.s. Bërja e tekbireve atje, lebejk Allahumma lebejk, pra tavafi, veshja e ihramit, gjujtja gurve në Muzdalifë, në Mina, pastaj do të thotë qëndrimi në Arafat, do të thotë sepse nuk ka haxh pa qëndrimi në Arafat, bërja duave, bërja tavafit, lutjet e shumëta, gjitha këto pra janë pjese shtyllave të islamit. Pra, o etimul haqje vel umrët e lillah, që sëtë Allah në Kur'an, pra, dhe kryjnë haqjin dhe umrën për hirtë të Zotit. Pra, kështu në mësën Allah në Gjellesha në hu, që që përmbahemi këtyre 5 shtyllave të islamit, sepse këto 5 shtylla janë organizator që jeta njëriut të jetë estetike, të ketë një kuptim, të ketë një vizion, të ketë një darkpamësi, të ketë një ndryshim njeriu pra dhe pastaj kur vjen ndryshimi, vjen përmirësimi dhe njerëzit nëse ndryshojnë, Zoti ju çon rahmet, bereqet, mahfirat. Pra kjo është vetëm mirësi pe Allahut, xhelel xhelaluhu, o xhelel shanuhu. Pra kaq ishte me shtyllat e Islamit në pika të shkurta. Lësë Allahum Gjithëshanu që të na falë ne, juve dhe të gjithve, e kullu ka u liheda, vë stakfiru Allah, li vë likum, fë stakfiru hu, inë hu hu al-gafur, rahimu, salamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh.